Bislim Zyrapi nuk u kishte besuar raporteve mbi të cilat ishte bërë zëvendësimi komandant Drinit nga pozita e komandantit të zonës gjatë luftës. Për këtë ka folur gjatë dëshmisë së tij në dhomat e specializuara në Hag, teksa i u përgjigj pyetjeve të avokatëve mbrojtës e trupi gjykues në procesin gjyqësor ndaj eshkrerëve të UÇK-s. Ai tregoi për arsye të cilat nuk i konsideron të mjaftueshme për largimin e Ekremregjës i njohur si komandant Drini. Tan kohën se shifri dhe takimet që janë mbajtur kërkuar nga Recep Selimi non-stop që të largohet komandant Drini nga kjo pozitë. Dhe të zëvendësohet me tjetrin. Kjo ishte arsye dhe mund që i kanë dhonë në atë kohë dhe sipas tynës disa raporte që kanë dhonë nga zona që unë si kom pa në atë kohë. Zyrapi është pyetur nga trupi gjykues edhe për pozitën që kishte Hashim Thaçi Adem Demaçi gjatë luftës. Hashim Thaçi është përcaktuar domethënë brenda ndorit të tjetër është në drejtorinë operative, në drejtorinë politike, e cila ekskluzive ka qenë për bisedat me ndërkombëtarët. Kurse Adem Demaçi normalisht e ka pasur me opinionin tërësi që është marrë dhe ka kryer këtë detyrë. Ai u pyet edhe për ndalimin e civilëve serb gjatë 1998-s edhe për pretendimet që UÇK-ja qëndron mrapa kësaj, duke thënë se nuk ka pasur informacione për këtë. Trupi gjykues e pyeti po ashtu nëse komandant Drini konsiderohej pjesë e Farkut, por Zyrapi tha se ka persona që ende akuzojnë edhe vetë atë, por lidhja ishte vetëm me UÇK-n. Që gjitha pikpamjes kyçja ime edhe komandant Drini ka qenë kundër të asaj çka ta e thonë. Se gjithë një lidhja ju në ka qenë me ushtarët, me pjestarët e ushtrisë qendrore të Kosovës. Dëshmia maratonike e shefit të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s ka nisur me një korrik dhe pritet të vazhdoj edhe këtë javë në procesin gjyqësor ku të akuzuar për krime lufte, janë Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakub Krasniqi dhe Recep Selimi.